Jemi rikthyer tashmë në studio, shkoja të vazhdojmë me zhvillimet e tjera, pas pak do shkojmë lidhje të drejtë për drejtë në selinë e Partisë Demokratike, ku na pret Eugjin Mustafaraj. Eugjin, përshëndes. Përshëndetje, Julia. Përshëndetje. Ta nisim pak nga zhvillimet e fundit. Më herët u deklarua se do të kishte një protest nga Ibsen Elezi, ka publikim të një deklarate nga disa ishte meluës apo zyrtar të Partisë Demokratike që kërkojnë largimin e Lulzim Bashës. Më bëj një përmbledhje, çfarë po ndodh në selinë e Partisë Demokratike, përfshir edhe këto zhvillime? Në fakt, Juli, me një herë pas publikimit të rezultateve të më shumë se gjysmës kutive për zgjedhjet e 25 prillit, le të themi, kanë nisur reagimet e para, të cilat kanë bërë përgjegjës për këtë humbje kreun e Partisë Demokratike Lulzim Basha, pa u mbyllur në fakt të gjithë kutitë e votimit dhe kur numëruesit ishin ende në tryeza duke numëruar votat, i pari që reagoi publikisht dhe kërkoi largimin e kreut të Partisë Demokratike Lulzim Basha ishte antari kryesis së Partisë Demokratike dhe antari Këshillit Kombëtar Fat Bartka Dilli, njëkohësisht edhe ish deputet i kësaj force politike i cili kërkoi largimin e kreut të Partisë Demokratike, madje duke i shtuar kësaj edhe vet propozimin si kandidat të mundshëm për të marrë drejtimin e Partisë Demokratike përmes një procesi ku demokratët do të zgjedhin le të themi midis kandidatëve të tyre të preferuar. Më pas, përgjatë mbrëmjes së dieshme, ka pasur reagime të vazhdueshme, duke u pasuar nga kreu i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, ish presidenti Bujar Nishani, i cili gjithashtu bëri përgjegjës për humbjen e Partisë Demokratike në këto zgjedhje Lulzim Bashën, duke kërkuar këtij fundit të largohej nga drejtimi i partisë dhe të hapte rrugë një reformatimi të brendshëm të Partisë Demokratike, duke lejuar që të ketë një garë midis kandidatëve të ndryshëm, të cilët sipas tij do të sjellin një frymë të re dhe do të bëjnë të mundur që Partia Demokratike pas një katërvjeçari të ri në opozitë të ketë të bëjë të mundur që të jetë në pushtet. Ndërkohë, mbrëmjen e dieshme ish kreu i Partisë Demokratike në qytetin e Kuksit, një zë le të themi vazhdimisht kritik ndaj Lulzim Bashës, i bëri thirrje demokratëve të mos heshtin përballë humbjes së dytë në zgjedhje, duke kërkuar nga ata që të grumbullohen mëngjesin e sotëm përpara serisë Partisë Demokratike në një protest kundër kreut të kësaj force politike Lulzim Basha. Në fakt, në orën paraditën e sotme në selinë e Partisë Demokratike ka pasur një numër të ulët, le të themi, të përfaqësuesve të cilët janë përgjigjur kësaj thirrje të Ibsen Elezit. Zoti Elezi ka qenë në selinë e Partisë Demokratike, ka bërë një deklaratë ku i kërkoi Lulzim Bashës të largohej nga drejtimi i partisë dhe të hapte garën e brendshme për kreun e ri të kësaj force politike dhe më pas është larguar nga selia e Partisë Demokratike. Gjithashtu ka pasur reagime të vazhdueshme ish sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike Arben Ristani me disa përfaqësues të tjerë politik dhe ish funksionar politik të Partisë Demokratike, i referohem zotit Arben Imami, gjithashtu ish presidenti Nishani i është bashkuar një letre e cila është publikuar pak momente më parë, gjithashtu Edit Hargji, Edvin Kulluri, janë disa nga personat të cilët kanë firmosur një peticion që ja drejtojnë strukturave të Partisë Demokratike, ku kërkojnë që Lulzim Basha, sekretari përgjithshëm Gazmend Bardhi dhe dy nënkryetarët e Partisë Demokratike, Edmond Spau dhe Edi Paloka të japin dorëheqjen e menjëhershme duke fajsuar kupolën drejtuese të Partisë Demokratike për humbjen e dytë përballë Edi Ramës dhe duke kërkuar largimin e tyre dhe hapjen e një procesi të brendshëm. Janë këto një sër reagimesh të cilat kanë pasur humbjen e Partisë Demokratike në zgjedhjet e 25 prillit, të cilat deri në momentin që flasim nuk kanë, le të themi, një përgjigje apo një vendimarrje nga struktura drejtuese të Partisë Demokratike, të cilat janë mjaftuar me reagimin e një dite më parë nga kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha, i cili ka deklaruar se forca e tij politike nuk do t'i njohë këto zgjedhje, duke mos përjashtuar prezencën e demokratëve në parlament, por duke shtuar se do t'i faktojë shqiptarëve se në këto zgjedhje Partisë Demokratike dhe forcave opozitare i janë tjetërsuar një numër shumë i madh votash përmes shqitblerjes apo edhe përmes intimidimit të zgjedhjeve dhe manipulimeve të ndryshme që i janë bërë procesit zgjedhor.
Ndërko, zërat në mbrojtje të Lulzim Bashës, Yujin, në rase do të mund të bënim një loj krahasimi mes atyre që kërkojnë largimin dhe atyre që mbrojnë qëndrimin e Bashës? Deri në momentin që flasim, nuk ka një, le themi, një kundërreagim apo le themi një përgjigje ndaj të gjithë këtyre zërave kritik, pasi le themi edhe në këtë rast pritet që Lulzim Basha të jetë ai që do ta thotë fjalën e fundit sa i takon vendimarrjeve të tij politike. Një ditë më parë nga fjalimi që zoti Basha ka mbajtur përpara demokratëve, por edhe përpara shqiptarëve, të cilët i falenderoi për mbi 600 mijë vota që i dhanë në zgjedhjet e 25 prillit, nuk u reflektua apo nuk pati indicie se do të ketë një vendimarrje të tip politike. Megjithatë, duhet pritur, le të themi, një tjetër reagim nga zoti Basha. Kujtojmë se në korrik të këtij viti, në korrik të vitit 2021, zoti Basha i mbaron edhe mandati si kryetar i Partisë Demokratike dhe sigurisht që do të kemi një proces të brendshëm në Partinë Demokratike sa i takon zgjedhjes së kryetarit të ri. Por këta zëra ish përfaqësues të lartë Partisë Demokratike kërkojnë që të mos pritet korriku dhe në momentin që flasim të ketë me njëherë një proces të brendshëm Partinë Demokratike dhe të punohet për reformatimin siç e konsiderojnë ata duke bërë përgjegjës të gjithë, le të themi, leadershipin e zotit Basha për humbjen në këto zgjedhje. Që do të thot, pak a shumë jemi në të njëjtën situatë pas zgjedhjeve të 2017, ku kërkua po e njëjta gjë, apo jo? Pritet ke dalje të tjera apo reagim të zotit Basha sot? Ka diçka të lajmëruar? Të paktën nga zyra shtypit e Partisë Demokratike nuk ka një, le të themi, një dalje të programuar të zotit Basha, por sa i takon zërave, e theksova edhe më herët, janë zëra të cilët kanë qenë vazhdimisht kritik për leadershipin e zotit Basha në kryet Partisë Demokratike, me përjashtim se të paktën në këto zgjedhje këtyre zërave i është shkëputur për shkak se formoi një parti politike, ish kryeparlamentarja Josefina Topalli, ndërkohë që edhe ish në kryetari Partisë Demokratike Astrid Patozi, gjithashtu ka tashmë një formacion politik dhe zërat, le themi, që më herët kanë qenë kundër Lulzim Bashës, vijojnë të jenë aktivizuar dhe të kërkojnë të njëjtën gjë që kanë kërkuar edhe më herët, largimin e tij nga drejtimi i Partisë Demokratike, duke qenë të bindur se përmes leadershipit të zotit Basha Partia Demokratike nuk mund të vinë në pushtet. Pra, pak a shumë janë të njëjtët zëra që kanë reflektuar ose kanë qenë kritike edhe më herët me disa përjashtime, siç është Arben Ristani që u bashkohet të rezërave apo Fatbar Kadili. Edhe zoti Nishani. Edhe zoti Nishani, po cili, ashtu që u duk pak si surpriz reagimi i ti. Duke i si surpriz edhe për vetë faktin se zoti Nishani mban një nga pozicionet më të larta në Partinë Demokratike, është kreu i këshillit kombëtar të kësaj force politike dhe ndoshta pikërisht për shkak të këtij pozicioni dhe përfshirjes së zotit Nishani në atë peticion apo në atë deklarat të cilën unë ju a kam përcjell dhe besoj që edhe përmes titrave të ABC News është duke u lexuar nga publiku, isha duke thënë që zoti Nishani për shkak të pozicionit të tij që mban si kreu i Këshillit Kombëtar mund të iniciojë një thirrje të Këshillit Kombëtar për të avancuar apo për të bërë një mbledhje sa i takon kërkesës për hapjen e një procesi të brendshëm në Partinë Demokratike, por edhe kjo vendimarrje zoti Nishani sigurisht që do duhet parë për shkak se duhet parë reagimin nëse do t'i përgjigjen anëtarët e Këshillit Kombëtar një thirrjeje për këtë proces apo do të mbajnë, le të themi, qëndrimin dhe kraun e zotit Basha sa i takon vendimarrjes së tij për të qëndruar në kryet Partisë Demokratike. Ndërkohë, Yujin, meqense procesi numërimit të votave të kandidatëve vazhdon ende, si po ndiqet, a ka interes në Partinë Demokratike për këtë? Sepse nga vetë kandidatët padyshim që ka interes, por në tërsi në selin e Partisë Demokratike, ka interes apo ka humbur gjithçka sa i takon interesit tashmë? Në fakt nuk ka një interes të shtuar sa i takon votës preferenciale që qytetarët shqiptar
dhe strukturat Partisë Demokratike kanë përzgjedhur për kandidatet e tyre të preferuar në listat që Partia Demokratike paraqiti në 12 qarqe të vendit, me interes sigurisht që u ndoq rezultati në sa i takon shpërndarjes së mandateve, ndërkohë që në momentin që flasim, personat më të interesuar dhe të cilët po e ndjekin në vazhdimsi procesin e votave preferenciale janë vetë kandidatët, e sidomos kandidatët të cilët janë në limitet listës dhe do të tentojnë të thyen hersin për të hyrë në parlamentin e ardhshëm. Në Selin Blu, në Partinë Demokratike, nuk le të themi nuk ka një qëndrim apo një vëmendje të shtuar sa i takon këtij procesi. Sigurisht që të gjithë numëruesit janë udhëzuar që të përfundojnë procesin me korrektësi, ndërkohë që vëmendja më e madhe në momentin që flasim në Partinë Demokratike është tek dokumentimi dhe tek grumbullimi i çdo fakti për të dokumentuar atë që Lulzim Basha tha një ditë më parë për mekanizmin e tjetërsimit industrial të votës, një term i cili është përdorur edhe pak momente më parë nga kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim në qendrimin e parë zyrtar që ka mbajtur pas zgjedhjeve të 25 prillit. Sa i takon dokumentimit të problematikave në zgjedhje, edhe ditën e sotme pak rreth 30 minuta më parë në selin e Partisë Demokratike ka mbërritur sërish eksperti ligjor, këshilltari i Zotit Basha, Eduard Halimi, i cili sigurisht le të themi do të jetë hartuesi i padive, të cilat nga Partia Demokratike do t'i paraqiten institucioneve të drejtësisë, ndërkohë që në momentin që flasim, Partia Demokratike pret nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve t'i vendosë në dispozicion të gjithë pamjet e kamerave ku është filmuar dhe është paraqitur çdo vot nga numëruesit në 72 orët e procesit të numërimit të votave të zgjedhjeve të 25 prillit. Eugene, kush është aktualisht në selin e Partisë Demokratike? Është Zoti Basha dhe a ka patur ardhje të aleatëve, meqense në dy ditët pararendse nuk kanë munguar takimet me ta? Në selinë e Partisë Demokratike, prej mëngjesit të sotëm, gjendet Zoti Basha, e theksova më herët takimi më i rëndësishëm që është duke zhvilluar, është ai me ish-ministrin e drejtësisë Eduard Halimi, i cili do të jetë personi kyç që do të hartoj padit që Partia Demokratike do t'i paraqes institucioneve të drejtësisë, pasi investimi kryesor i demokratëve në momentin që flasim, por besoj edhe në javët, muajt e ardhshëm, do të jetë denoncimi i tërsimit të votës, një betejë të cilën duket se Partia Demokratike, njësoj si pas zgjedhjeve të vitit 2017, do ta vijojë edhe pas këtyre zgjedhjeve ku fjalia kryesore që mundëm të le të themi lexojmë nga fjalimi një ditë më parë të kreut Partisë Demokratike Lulzim Basha është se Selia Blu, Partia Demokratike nuk i nje zgjedhjet e 25 prillit duke u pozicionuar duke konsideruar si një proces të tjetërsuar, por që do ta mbështesë në një betejë ligjore dhe publike përballë qeverisë. Ndërkohë, Eugene, a ka reagim në selinë e Partisë Demokratike për dorë shtrirjen edhe pas fitores që Rama i bën Bashës për Bashkëpunim? Nuk ka asnjë qëndrim i cili të le të themi të orientoj apo të bëjt besosh se le themi Partia Demokratike apo Lulzim Basha ka një përgjigje, aq më tepër një përgjigje pozitive sa i takon kësaj ftese të qeverisë. Edhe një ditë më parë nga deklarata e tij, Lulzim Basha nuk ishte as pak miqësor me Edi Ramën, duke kujtuar se edhe këto zgjedhje mundi ti siguroj mandatet e tij përmes personave me rekorde kriminale dhe aq më tepër personave të cilët janë persona non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, siç ishte rasti i Tom Doshit që Zoti Basha e përmendi një ditë më parë. Pra, nuk ka asnjë indicie apo asgjë që të bën të besosh se në Partinë Demokratike është duke u diskutuar mundësia që opozita e drejtuar nga Partia Demokratike të ketë le të themi një mundësi bashkëpunimi me Edi Ramën në parlamentin e ardhshëm. Korik për korik, në korik të këtij viti mbaron mandati i Lulzim Bashës në krye të Partisë Demokratike, në korik të vitit të ardhshëm mbaron mandati i Ilir Metës si presidenti i Republikës. Meta tashmë ka bërë qartë
se do të largohet nga presidenca në 24 korik të vitit 2022 për të rikthyer dhe për të riantarësuar në lëvizjen socialiste për integrim, ndërkohë që duket se koriku i bashës është më i afër dhe të shohim se çfarë do të ndodhë. Mirë, Eugene, unë të falenderoj, faleminderit atëherë edhe për këtë raportim, natyrisht do të kemi lidhje tjera në rast se do të ketë zhvillime në selinë e Partisë Demokratike.